Shëndetje për të gjithë mediat. Ne sot së bashku me kryetaren e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe kandidatin për kryeministër me ekip kemi arritur marrëveshje të koalicionit mes Sinisimit dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pas zhvillimet e kohëve të fundit që të gjithë jemi dëshmitar të asaj që ka ndodhur, nisme besim fuqishëm që vendi në këtë situatë ka nevojë për institucione. Institucionet legjitime, legale, të zgjedhura nga kuvendi. Kosova në situatën që është dhe atë që pret besoj ka nevojë për një qeveri të mandatuar nga parlamenti. Ka nevojë për një qeveri që e mbikëqyrë parlamenti Kosovës. Ka nevojë për një qeveri e cila i përgjigjet parlamentit Kosovës. Dhe e qeveria e cila mund procedoj, mund komunikoj dhe të funksionoj si pas ligjit me parlamentin, që që ka munguar tash e disa kohë, për shkak të krizave që arë jemi, besoj që duke nisë nga krejt këto, ne si nisë, që zbashku me Lidhjen Demokratike të Kosovës, kemi në shkuar se të marveshën për të ofruar në mësi të rejtë. Besoj që detajet e tash delet do del marveshë, e shenin në publik, nisma socialdemokrate, thash më interesu ka qenë si me ardhejt e një mundësi me të kalu krizën, ne do të kemi si pas fuqis politike, dy ministri dhe zëvend së kryeministrin, dhe në këtë rast kjo vjen plan 2, në plan parë është përkushtimi dhe orientimet që ka qeveria Kosovës në këtë qeveri dhe për mua besoj për që thonë që janë shumë rëndësi prioritetet që do të ketë qeveria Kosovës. Ka një pajtim unanim në ato prioritete. Vazhdimi menaxhimit dhe tekalimit të krizës me pandeminë. Pastaj angazhimi i qeverisë Kosovës për të përgatitur një pako fiskale, ekonomike, për të menaxhuar situatën pas pandemisë me efekte negative që kalon në ekonominë e Kosovës, dhe më thanë një rrimë këmbje në ekonomike të vendit, dhe ato dy tema që një kamë vazhdimisht prioritetin nismes është dialogu dhe liberalizimi viza. Dhe këto tema, kjo është përkushtimi, këto do t'jem prioritetet kësaj qeverie, prioritetet mbi prioritetet, besoj që kjo është ka në ndanë nga datë për ndërtojt ekipat rrëth ty në prioritetet, dhe është besoj që ma nuk do t'kim të lashen në të drejti. Besoj që ministri, zotri Lima, i kene? Besoj që ta shkim duke shumë nuk anë partijës e shumë shvetet e kene amnit. Falemderit shumë.